Që po vjen Ali Kepja me 400 majorsa. Këto janë ropqima, këto janë gojorsa. Ja shkërdhe fmit mbyll si to që ti ken femra edhe meshkuj, pleq edhe plaka, teze edhe hadha, që ato që t'ken nga fisi. Këtu plasi disi, kepe, o rrëtkari gjithë e din që ja shi majorsave, vetëm fmin mu të bytha mu ke brin, edhe familjen. Kepja kthehet në origjinë si dursak që jam ta qima baba ban më të rëmbëllon që ato që t'jenë. Kepja qun fenomen, vesh me kartë familjen, kepja tash përthen ta qon. Sidomos kur këndon këtë të shpia pa mikrofon. Asnjë reper nuk e kopjon, vesh me kartë fmin, po major s'kepja ta gumon, ta qon pjesë motrës, ose në pjesë atom, kudo që t'jesh kepja që përlesh. Hajde qifsha rop një herë edhe paguj. Rria ti e pidhrop shkari se po të kërkojnë mos ka rruj karin se ti shiva rop ki o super hip hop. Ju vdek familja me kar negoj, gjithë majorsave, pidh motra, rop qima, ju vdek familja, ju vdek fmija, ju qifsha motrat, ju qifsha grat, ju qifsha shokët, ju qifsha vorret e mbiemrave që i keni në përvarreza. Ja u shkel vorret e mbiemrave t'juj me pidhin e ropet t'juj. Puta përshtyp min bëth, femra apo mashkull, ta shif min bëth. Majorsa, ropqima, ju avdeksha kancerin e fëmisë si për pidhit ropëve t'juj. Ju a shkel motrat me pidhin e ropëve t'juj. Ja u shkel pidhin e ropëve t'juj me pidhin e ropëve t'juj. More vesh, mora thonë. Zërre tani të i përmen gjire pëqimet me emra. Po si janë shqiptarë ato, që po ju hakari, si janë shqiptarë shuku. Ato po zihen për me pru që i futët si janë shqiptarë ato. Ku është i hakari, edhe me bo pagesë, vetë me qero pqime e marrë me mgjyt më për pagesë. Vetë me ja shif min edhe ati mbyth, me marrë dikush me mgjyt me pagesë, e ka pagujt majorsi, vetë me qef mi qime dhe e. Ai do t'ja mori lekët e t'ja shie rop majorsit, e kush e ka bo majorsit. Po t'jetë karder, po t'jetë skuth, aty pastaj s'ke që me i bo. Ajo karder t'ja mori lekët e t'ja shif min mbyth, jerë me gjip Kush e ka pjellë fëmijën e majorsit? Po që e thë ti o shpirt, ka karderra e karderra, ka rëpqima e ma rëpqima sa s'dini gjë jo. Që s'ka o shuku. Ku ma kari mu një thë markivolit hapu, më po je thro vetëm i shkofsha. Alas ma kanë qi familjen me mdam 400 pjesë kari kari plasi kari. Ja qi fëmijët majorsit edhe pidhit motrës majorsit. Majorsit e qa qi rëp si kanë emrat. Ju a vdes familjen vetëm me pidhin e motrës juj, pa e përdor karin tim hiq.